është përkujtuar në Lesh 578 vjetori i beslidhjes së Lezhës. Në aktivitetin organizuar nga bashkia me mbështetjen e bashkisë të Tiranës, ishin të pranishëm drejtues të bashkive të Shqipërisë dhe rajonit. Kryebashkiaku Pierindreu e vuri theksin tek rëndësia e kësaj date historike. Gjeshkasirioti Adheu, gjuha, zakonet, flamuri, për cilat herojin kombëtar luftoi 25 vite janë forca që na bën bashk sot. Megjithëse kanë kaluar 578 vjet që nga ajo kohë. 2 marsi është dita simbolike e bashkimit të gjithë shqiptarëve. Lezhë është vendi i zgjedhur nga Gjeshkasirioti. Por kjo datë dhe ky vend ju takon gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë. Historia ka qenë e padrejtë me ne shqiptarët duke na cuptuar në shumë pjesë. Por që kur nuk na shujtën zjarrin e dashurisë vllazore të drejtën për qenë bashkë në të mirë e në të keshë. Cili do shqiptar që të roket në këtë derë e gjenë të hapur. Gjenë pritje, bujari, respekt, sepse është dera që hapi heroi ynë kombëtar Skënderbeu për të mos mbyllur kur e për të gjithë ngrohtësi shqiptare ashtu siç na do zakoni dhe nderi. Erjon Veliaj, kryetari i bashkisë së Tiranës, nuk la pa përmendur luftën e Ukrainës, duke dhënë mesazhin që duhet të jemi të bashkuar gjithmonë dhe jo vetëm kur kemi nevojë për njëri tjetrin. Teksa shikoja stemat e prizve që Skënderbeu mbolli në 2 marsin e motshëm, më kujtohen logët e secilës prej komunave bashkive. Edhe si atëherë ne sot prapë jemi thirrur në shërbim, dhe jemi thirrur në bashkim. Ndaj një mirënjohje të veçantë kujdo që bën këtë punë të mrekullueshme, në një punë jo gjithmonë e vlerësuar. Më shumë marrim ankesa, më shumë marrim vretje, por mbetet puna që lë më shumë gjurmë, që ka më shumë impakt dhe që ka lidhjen më të afërt me njerëzit, ndaj respekt edhe mirënjohje për secilin për jush. Edhe sot po lexoja në fakt një reflektim të presidentit Zelenski në Ukrainë, i cili tha lufta me gjithë sfidat e jashtëzakonshme dhe vuajtjen e madhe, na mësoi ta duam njëri tjetrin, na mësojmë të dallojmë, të heqim dallimet, na mësojmë të ndihmojmë njëri tjetrin. Edhe çuditërisht natyra njerëzore që nga gatuar që vetëm kur është keq kujtohet me dash tjetrin. Vetëm kur është keq kujtohet me bashkëpunu. Vetëm kur ka hall kërkon një dorë ndihme dhe i heq paragjykimet. Dhe unë besoj që madhështia e një kombi nuk është nëse bashkëpunon ditë këqija, por nëse edhe në ditë mira ne nuk e pengojmë njëri tjetrin. Kryetari i Komunës së Prishtinës për Parim Rama dhe ai Tetovës Bilal Kasami dhan mesazhe patriotike e bashkimi. Nuk jam historian që ta di me shpalos hollësi mbi beslidhjen e Lezhës, por e di se Skënderbeu nuk vonoi shumë pas dezertimit nga ushtria perandorake që ta mbledhte kuvendin në Lezhë. E nëse një mësim të vetëm të vyer e nxjerrim nga gjithë kjo, le të jetë ky mësimi që edhe ne të veprojmë e të mos vonojmë. Historia i shënon me shkronja të arta këto ngjarje që mundësojnë lartësimin e një populli, që mundësojnë ekzistencë dhe afirmim të substancës kombëtare. Padyshim, një ndër ngjarjet e gjeografisë morale të shqiptarëve është edhe beslidhja e Lezhës, e cila në trajektorin e historisë shqiptare shënon një ndër periudhat më të ndritura të popullit shqiptar. Aktiviteti u mbyll me vendosjen e kurorave me lule pranë vendvarrimit të Skënderbeut.